Presidenti i Malit Ziri konfirmoi për kushtimin e fort të vendit të tij ndaj qëllimeve dhe parimeve të kombeve të bashkuara, ndërsa sfidat aktuale kërkojnë udhëheqje të mençur. Udhëheqësi dhe botror shpesh përdorin vetëm ndarje dhe shqetësimeve të përbashkëta në vend që të bashkojnë përpjekjen, tha Milatović. Kështu është i nevojshëm rikthimi plot në dispozita detyruese të kartës së kombeve të bashkuara, deklaroi ai. Jakov Milatović tha se zgjedhja e tij në krye të shtetit shënon në një nivel të pa precedent mbështetje për një epokë të re të zhvillimit demokratik të Malit të Zi. Qytetarët kërkojnë forcimin e shtetit ligjor, zhvillimin e prosperitetin si dhe sigurimin e kohezionit social dhe mundësive të barabarta, po ai. Ky është çelësi për ruajtjen e demokracisë së re të vendit në një kohë kur sisteme të tilla qeverisje janë në rënje globale. Ai shpalli zero tolerancë për korrupsionin dhe krimin organizuar pasi ndërtimi institucioneve të pavarura është etik për zhbllokimin e potencialit ekonomik dhe përmirësimin e standardeve të jetesës. Ai detajoi se politika jashtme e vendit të tij bazohet në tre shtylla: për shpejtimin e integrimit bashkimit evropian, forcimi i besueshmërisë së Malit të Zi si antar i NATO-s dhe forcimi i marrëdhënieve me të gjitha vendet fqinje të Ballkanit. Ai tha se antarësimi i shpejtë i Podgoricës në bashkimin evropian do të ishte sinjali më i mirë i integrimit evropian. Është ende gjallë duke dënuar agresionin e paprovokuar dhe të pajustifikuar të Federatës Ruse. Ai ripohoi se vendi i tij qëndron me Ukrainën. Po kështu foli për krizën e emigrantëve, duke sjellë shembullin e Malit të Zi, u bëri thirrje vendeve të tjera që të ndajnë përgjegjësinë për trajtimin e situatës së refugjatëve dhe emigrantëve, ndërsa theksoi se Podgorica u ka dhënë strehim 100.000 refugjantëve dhe personave të zhvendosur gjatë lufturave në ish Jugosllavi. Mali i Zi gjithashtu ka hapur dyert për Ukrainën siç iki nga konflikti dhe pret numrin më të madh të tyre për frym në Europë. Duke mbrojtur rolin dhe punën e misioneve paqëruese të Kombeve të Bashkuara, ai u shpreh i gatshëm për rritjen e pranisë së forcave ushtarake malazeze atje.